Mirëmëngjes, jemi përsëri së bashku në emisionin ton Koha për të zgjuar. Si gjithmonë në fillim, ju njohim me titujt në faqet e para të disa prej gazetave të përditshme, të atyre që mbrin në studion ton çdo mëngjes. Gazeta Panorama çelet me titullin Grafiku i Institutit Sigurimeve Shoqërore, ndarja e shpërblimit, datat për pensionistët. Instituti i Sigurimeve Shoqërore cakton datat për ndarjen e shpërblimit 5.000 lekë për pensionistët, si do veprohet me ata që e kanë marrë pensionin. Lista zyrtare, 220 emrat fitues në Këshillin e Ri Kombëtar të Partisë Demokratike, fitojnë Oketa dhe Biberaj dhe kritikët Alizoti, Cara dhe Malko. Bojkot në auditore, studentët e kryeministria, Rama, mos e bëni si Luli me çadrën. Basha tek Astiri, afere re kriminale, si u ndryshua plani urbanistik. Presidenti dekorohen 2 dëshmor, Meta, skrapari është toka e burrave trima. Ahmet Zogu nuk dinte të shkruante në gjuhën shqipe. Nipi i mbretit polemizon me Demalin. Letërkëmbimi mes analistit dhe princit Leka i dytë. Zbulohet telegrami në shqip i Zogut. Demalia, pse kërkoi ndjes? Rrëfimi operatorit Astrit Omeri. Ngritja antenës në Dajt, si vdiq specialisti nga Kina, shkruan Uvil Zajmi. Një opinion nga Samir Epishti mban titullin Presidenti Bush dhe ndërlidhja shqiptare. Nga Dritan Hoti, Austro-Hungaria, Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Ballkani dhe çështja shqiptare janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama. Gazeta shqiptare, grafiku i pensionistëve për të marrë shpërblimin. Drejtori i Institutit Sigurimeve Shoqërore, sot nis ndarja e parave, datat e tërheqjes për çdo të moshuar. Projekt ligji plot për pensionet, për ata që kanë kryer punë të rënda, masa e përfitimit për çdo kategori dhe kriteret për të marrë parat. Studentët nuk tërhiqen, protestet e sot para kryeministrisë. Çdo qytetar shqiptar i lirë të bashkohet me ne, na plotësoni kërkesat ose grev. Rama studentëve, mos u bëni si Luli në çadër, nuk kërkoj pazar. Kryemadhi, zgjoni ndërgjegjen kombëtare. Nga Valbona Nathanaili botohet opinioni ditës me titull për një arsim universitar publik cilësor dhe falas. Nga Zgan Haklej, opinioni ditës me titull Ushtria e Kosovës shteron ëndrat serbiane. Ideali kombëtar i skrapallinjve ka qenë përherë forcë në betejat për liri. Presidenti Meta vlerëson dhjetarët. Vendimi i qeverisë, pronarët, si do të ndahen 6 milion euro. Lista e plot me përfituesit. Emrat, kush janë anëtarët e rinj të Këshillit Kombëtar të Partisë Demokratike, fiton Oketa dhe Kola. Falja e fundvitit, 64 të dënuarit në Reç, letër ministres, amnistoni të rinjt dhe 60 vjeçarët. Protestat e Astiri, Basha, projekti Unazës korruptiv, Veliaj, i etike, të gjithë do të kënaqen. Ylli Merja, përdorni vajin e dafinës kundër gripit. Mjeku popullor, lufton edhe astmën, sinozitin dhe laringjitin. Dermatologja Megina Laçka, si të kujdeseni për lëkurën gjatë dimrit, janë titujt e faqes së parë të gazetës shqiptare. Gazeta Telegraf, sot studentët me familjarët rinisin protestat në Tiranë. Kryeministri Rama apel studentëve, pa dialog dhe pakt me qeverin nuk ka plotësim të kërkesave. Thirrja e studentëve, të gjithë para kryeministrisë, nuk e shqiptar nëse nuk proteston. Deklaratat partijake, solidariteti i senateve me studentët, dorëheqja e Kules dhe Këshilla e Kryebashkiakut Veliaj. Akademik Artan Fuga, kushtet për të rikthyer në auditor. Këshillat për platformën e studentëve në takimin e sotëm me pedagogët. Agonezha, Vlora e Flamurit, perëndesha e pavarësisë priti bijtë dhe intelektualët e saj në kuvendin e 6 të Labërisë. Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit të Amerikës, kjo është koha për të realizuar premtimin e demokracisë. Martin Luther Kingu për protestat paqësore. Disa parti janë shndruar në institucione të spionazhit kundër vendit të vet. Profesor Recep Qosja, në Shqipëri po bëhen përpjekje për privatizimin e gjyqësorit dhe të shtetit, kurse në Kosovë shteti është bërë shtëpi private sundimtarëve bashkëkohor shqiptar.
korrupsioni, nepotizmi, zhvatjet e pasurive kombëtare, privilegjet, lukset, ahengjet e tjerë, përbuzja ndaj vlerave që ka mbetur gjallë e dinjitetshëm në histori popullin shqiptar. Nga Gëzim Boçari botohet opinioni me titull "Pakthimin e pronës tek pronari nuk ka bashkim evropian". Nga Kadri Ujkaj, Ahmet Osja, emblema e malësisë së madhe. Sot nis shpërblimi për pensionistët. Ja grafiku i shpërndarjes së pagesave për shpërblimin e fundvitit sipas datave që tërhiqen pensionet. Qeveria jonë akordon 5.000 lekë, ndërkohë që qeveria greke u jep nga 1.000 euro. Aktualitet. Hotelet sektori me rritjen më të lartë ekonomike, me 37%. Sondazhi Gallup, Shqipërisë mund të ikë gjysma e trurit. Mediat britanike, shqiptarët mbushin Londrën me kanabis. Rrëfimet e Petromarkos, luftëtari i Spanjës dhe i Tiranës tregon prapaskenat e luftës, dhe pse Koçizoze urrente Enverin. Porosia e Sejfullah Maleshovës, kjo është parti terroriste. Mos hap gojën se do e pësosh. Jurgen Uldedaj, boksieri që njeh vetëm fitore. Kjo ishte e 10-ta si profesionist. Mozaik dhe aktualitet. Luan Shaollari, politika të zbutin diferencën në mirëqenie. Mungesa e secilës ndikon në të kurrjen e popullsisë. Aluizni, lista e pronarëve që është miratuar dëmshpërblimi për tokat e zëna nga ndërtimet informale. Mjeksi, studimi amerikan. Nëse nuk hani mëngjes, rritet rreziku për atak kardiak, shpiket syri i ri protez, janë titujt e faqes së parë të gazetës Telegraf. Gazeta Shekulli, sot në universitete, bojkot kombëtar, përjashtohen krerët e partive. Sot bllokohen të gjitha universitetet, më pas drejt kryeministrisë. Tauland Muka, kjo protestë është fundi i tranzicionit të dhjetorit të parë. Koço Kokdima, mirëpresim një alternativë të re politike nga protesta. Studentët të mos mjaftohen me 8 pikat, duhet të kërkohet reformë zgjedhore dhe reformë kushtetuese, të cilat i kthejnë sovranitetin popullit. Një koment nga Shezai Rokaj mban titullin "Protesta dhe modeli arkaik i kryeministrit në tranzicion". Opinion Sazanguri, guximi i studentëve ai që vrau frikën. Albina Kuqi, po luftojmë për të gjithë. Tani ka një që dëgjohet. Nesër do të ketë student nga gjithë Shqipëria, sepse kanë kuptuar që kjo luftë nuk është partijake. Ledina Matri, përjashtojmë nga protesta vetëm krerët e partive. Ne kemi bërë kërkesë që ditën e nesërme të jenë të përfshirë të gjithë qytetarët pa përjashtim, të cilët mbështesin kauzën tonë. Gjon Arenici, kryeministri, po e humb betejën me studentët. 33 persona nga biznesmenit e banda e Mirditës, kush janë më të kërkuarit e Lezhës. Vjedhja nga koncesionet, 5 miliardë euro në duar të klientëve. Në 5 vite u miratuan ndërtimi 50 hidrocentraleve, ndërsa në total numërohen 223 kontrata. Vetëm gjatë këtij viti taksapaguesit humbën 70 milion euro. Vendimi, gjyqtarja Korçës sheu pasurit, dyshohet për 4 apartamente, janë titujt e faqes së parë të gazetës Shekulli. Gazeta Dita në faqen e parë titujt "Shuplaka, grushti, shpresa", ekskluzive nga Mojkom Zeqo. Pse kjo që po ndodh 2 javët e fundit është shuplak në fytyrën preklonit të qeverisë së rilindjes, grusht për opozitën e Gjirizit dhe shpresë kundër llumit të korrupsionit, vjedhjeve surrealiste, mashtrimit, arrogancës dhe propagandokracisë. A sfidoj rinia e sotme në të gjitha kuptimet qeverin, opozitën, konstelacionin metastazor të medjave dhe të ashtuqueturët grupe amebash të shoqërisë civile. Pse i ashtuquetur i përfaqësim vertikal i protestës ka qenë i destinuar të manipulohet dhe në të vërtet është manipuluar. Pse kjo protestë do vazhdoj të trondis edhe kur fizikisht të mos ekzistojmë më. Pse mos negocimi 8 kërkesave nuk është një refuzim i dialogut, por shpreha më inteligjente e dialogut që bën rinia shqiptare me krejt realitetin, me krejt elementet institucional dhe vetë popullin e saj. Nga Bedri Islami botohet analiza me titull "Frika nga shpresa që ngjalli protesta e rinisë". Lajmi vonë, skandal në Këshillin Kombëtar të Partisë Demokratike.
Faksimile, zgjidhen afër mesnatë anëtarët e rinj të Këshillit Partisë Demokratike, emrat e tyre dhe dokumenti, si u manipulua votimi. Nga Arben Duka, e vërtetës është as e majt dhe as e djathtë. Nga Merobaze, protesta mund të vidhet, por problemi duhet të zgjidhet. Arkiva, enigma e Mehmet Sheut, 37 vjet nga vdekja e kryeministrit, dosje. Mjeku në gazetën Dita, si duhet trajtuar infeksioni sinuseve, kush rrezikohet. Telebingo Xhiro 42, emrat e fituesve dhe rezultatet e lojës, është gjithçka që njoftohet në faqen e parë të gazetës Dita. Gazeta Mapa në faqen e parë sjell titujt: Studimi CSDG, zgjidhet Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe Këshilli i Lartë i Prokurorisë, por krijimi i strukturës posaçme antikorrupsion do të vonojë. Reforma në drejtësi dhe vonesat në rivlerësimet e kandidatëve për Këshillin e Lartë Gjyqësor dhe Këshillin e Lartë të Prokurorisë që shtyn procesin. 8 muaj për të kryer vettingun e 35 gjyqtarëve dhe prokurorëve. Çfarë pritet të ndodhë pas krijimit të 2 institucioneve të reja dhe strukture posaçme antikorrupsion në varësi të ankesave për në kolegjin e posaçëm të apelimit. Studentët para kryeministrisë kërkojnë mbështetje qytetare. Thirrja: studentët nuk heqin dorë nga protestat deri në plotësimin e 9 kërkesave të tyre. Ndërkohë që kryeministri Edi Rama u kërkon dialog, ata kanë thirrur për sot një protestë mbarkombëtare. Out of box, nga Anton Palushi, në këtë rubrik botohet artikulli Lajmi i madh i protestës. Rama vuan nga prokrastinimi, studentët jo. Të gjithë ndërtojmë një raport të caktuar me kohën, por shpesh ky raport na kthehet në një problem të madh. Intervista, anketa e Gallup, përse duan të ikin shqiptarët nga vendi. John Clifton, shumë njerëz besojnë se në Shqipëri nuk u ofrohen mundësitë ekonomike që mund të gjejnë diku tjetër. Ngërshër cikli i karikaturave nga mjeshtri Bujar Kapexhiu. Sinqeritet politik, ariun nuk e kemi në qeveri, është tema e karikaturës së radhës. Editoriali i ditës është shkruar nga Ervisi Ljazaj, titullohet Projekti i Astirit duhet të ndalet. Nga Madeleine Grand, sanksionet janë më popullore, por a funksionojnë vërtet? Nga Voltaire Network, ndaj kujt është Borzhli Emmanuel Macron. Botimi US Press, komploti që solli pushtimin e Shqipërisë. Nga Ilir Ekonomi botohen pjesë nga libri Pushtimi. Ministri Amerikan në Tiranë, Hugh Grant, rrëfen 7 prillin shqiptar. Në brendësi të gazetës Mapa sot është suplementi Universitet. Startup Europe në Universitetin Evropian të Tiranës. Iniciativa që bashkon sipërmarrës, biznesmen dhe student. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Mapa. Gazeta Tema, dhurata e vitit të ri për pensionistët. Nis sot marrja e shpërblimit, datat kur shpërndahen, pagesa e fundvitit, ja grafiku dhe vendi ku do të tërhiqet. Nga Merobaze botohet artikulli Protesta dhe mund të vidhet, por problemi studentëve duhet të zgjidhet. Nga Gëzim Basha, kuvendi i Partisë Demokratike dhe pusi kryetarit Mao. Nga Lorenz Vangjeli, Shqipëria, shtet dhe shoqëri e dështuar, të gjithë hipokritët përballë njëri tjetrit. Basha nxit në Partinë Demokratike sulme ndaj të dorëhequrve, ish sigurim sa bloku. Ismail Kadare, kronotopeja që ka ngrirë 3 minuta të një epoke. Profil në kërkim të dritës, studenti ekonomikut, punoj në minier për të nxjerrë lekët e shkollës, politika të qëndroj larg protestës. Ishit e naft Miloševićit për të vrarë Kosovën. Berishës nuk i deli nati me Thacin, po valvit flamurin e Serbisë së Madhe me Ramën iniciator. Mbresat të largëta dhe të afërta për Skënderbeun, me rastin e 550 vjetorit të vdekjes së heroit kombëtar dhe 65 vjetorit të shfaqjes së filmit. Antena brenda familjes, Jari bën bilancin e Kongresit të Partisë Demokratike dhe i del më i miri në histori, janë titujt e faqes së parë të gazetës Tema. Gazeta Standard, të gjithë bashk, student e qytetar, sot të kryeministria, Eurostat, parat e shqiptarve në xhepat e pushtetarve. Proteste e studentëve, Vasili, kryeministër, koha muhabeteve ka mbaruar, bolli bishnove detyrës. Familjet shqiptare me peshë më të lartë të shpenzimeve për arsim nga vendet e rajonit dhe ato të Bashkimit Evropian.
Intervista për Der Standard, Berisha, Hashim Thaçi po valvit flamurin e Serbisë së Madhe me Edi Ramën iniciator. Analizë, pra pas skenat e kuvendit, kandidatët që refuzuan Bashën, pse hapja e Partisë Demokratike mbetet fjalë dhe jo fakt. Një opinion nga Ndriçim Mehmeti mban titullin "Ke shumë të drejtë zoti kryeministër". Thirrja e kryemadhit, të bashkohemi me studentët, ta shpëtojmë vendin nga ky i çmendur dhe i kapur nga krimi. Basha paralajmëron nga unaza e re publikimin e një tjetër afere, korrupsioni dyshe së Rama Veliaj. Sonja Biserko, kryetare e Komitetit të Helsinkit në Beograd, Serbia fajtore për kaosin në Ballkan. Në Skrapar, presidenti Meta, Skrapari ka qenë dhe është toka e burrave trima dhe grave trimëresha. Në brëndësit gazetës Standard është suplementi Mistere. Korridori misterios në piramidën e madhe të Gizës mund të zbulojë sekrete 4.000 vjeçare. Të fshetat, zbulohet kështjella misterioze 3.000 vjeçare në një liqen në Turqi, janë titujt e faqes së parë të gazetës Standard. Gazeta Dielli i Tomorit, të faqen e parë titujt Tomori, monument kombëtar, simboli i qëndresës dhe bashkimit të shqiptarëve. Kuvendi i përgjithshëm i shoqatës adhetare kulturore Tomori, strukturat e reja drejtuese të shoqatës, ndryshime statutore dhe këshilli intelektualëve. Sulo Gradeci, Enveri meriton bronzin, ja si e mbrojta për 30 vjet. Për djalin e Cerovës, heroin e popullit dhe antizogisti Rizat Cerova. Mestan Ujaniku, komandant popullor dhe prijis legjendar. Muharrem Kushe, secili në këtë botë jep kontributin e tij sipas mundësive dhe lë gjurmë për aq sa ka bërë. Poeti agimeve shqiptare, Xhevair Spahiu, president nderi shoqatës Tomori, i uron antarët e saj me agime tomorase. Ansambli artistik Demir Zyko, krenaria e shoqatës adhetare kulturore Tomori, shpallet fituesi i festivalit mbarkombëtar Fest Folk. Ismail Kemal Bey Vlora, baba i pavarësisë kombëtare, zgjidhet delegat i Skraparit në kuvendin e Vlorës. Vullnet Zylftari, në qytetin 2400 vjeçar të Beratit, Arjan Beko, shoqata patriotike Tomori në Korçë. Tradita, ballëdhërsituri kujtim Nanushi, heroi punës socialiste. Editoriali sotëm është shkruar nga Angel Musai, kryetari i shoqatës adhetare kulturore Tomori, mban titullin "Me atë dashuri dhe përkushtim për ta pasur shoqatën Tomori një zonjë të vërtetë". Një koment nga Petri Dervishi mban titullin "Kur një skraparli qeveriste Vlorën". Janë titujt e faqes së parë të gazetës Dielli Tomorit. Gazeta Nacional, ushtria e Kosovës, aleate e Shteteve të Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s në rajon. Nga muji Buçpapaj botohet ky artikull ku trajtohet Serbisi duhet imponuar çmilitarizimi dhe shpërbërja ushtrisë së saj. Nga Zgan Haklej, lahuta shqiptare dhe gusla serbe, përse serbët duan ta paraqesin si trashëgimi të tyre kulturore lahutën shqiptare. Editoriali sotëm është shkruar nga Milazim Elshani, titullohet "Shpresë për realizimin e së drejtës historike për bashkim kombëtar". Nga Frank Gjoka, originaliteti një shkrimtari. Poeti i njohur shqiptaro-amerikan Jack Marina i botohet në Azerbajxhan. Libri është i përzgjedhje poezive nga librat e autorit. Avni Ponari nderohet me titullin qytetar nderi i Bashkisë Tropoj. Studim nga Sami Metalia, kujtime dhe shënime historike të dy kryengritjeve të fundit dhe shpallja e pavarësisë së Shqipërisë në 28 nëntor 1912. Nga Mal Berisha, libri Nalësimi i Skanderit, të hënën promovohet në Muzeun Historik Kombëtar. Nga Klara Kodra, poeti Zevski Rodimaxho. Hajku nga Reshida Çoba, Ëndër Bardezi. Kritik nga Zia Vukaj, romani Pika Trëndafili. Studim nga Prel Milani, krimtaria publicistike Gjok Grudës. Tregim nga Anita Tafa, Të jesh e lirë. Poezi nga një numër tjetër i madh autorësh botohen në brendësi të gazetës Nacional. Gazeta Panorama Sport, Teuta Poker për titull, Kastrioti bën teatr. Dursakët fitojnë thellë dhe kapin vendin e dytë. Kryetanet shturen në fund. Nica akuzon për komplot. Lojtarët e bën qëllimisht për të më larguar. Luftëtari përmbys korçarët me polemika. Muça, Skënderbeu do humbe edhe me Kamzën. Kampionët pa busull kalojnë të parët në avantazh dhe më pas përmbysen. Arbitri u mohon një penallti në fund. Shehi, gjyqtari si autoshkollë, duhet respekt për këtë ekip. Dopjeta e Bregut, Mezani, i mundëm 5-0 korçarët. Idrizi, Mema na sjell fat, e mundim Tiranën. Administratori flamurtarit flet dhe për rrogat. Lojtarët do më kujtojnë në pleqëri.
Të kuqt, Partizani kampion Dimri, kërkohen 3 blerje. Gjorgjani, Ikën Zaria, Kuksi sërish probleme në mesfush. Kategoria e parë, Besa i merr pikë Bylisit. Erzeni akuza Federatës Shqiptare të Futbollit për Dinamon. Kategoria e dytë, Shkumbini nuk fal, Tërbuni e mbylli pari. Premier League, Liverpooli në krye, Dopjo Shaqiri çmend Mourinhon. Spanjë, Messi magjik, Barça shuplak Levantes. Itali, rinovimi i Icardit, Vandanara tërbon krerët e Interit. Në Nyon, Champions League Europe, sot në mesditë Shorti. Moshat, Ngec Teuta, Flamurtari dhe Vllaznia Super. Sot mbledhja, Liga Profesioniste, ja prapaskenat klube federat. Janë titujt e faqes së parë të gazetës Panorama Sport dhe kemi lexuar kështu të gjithë titujt e faqeve të para të gazetave që kanë mbritur në studion ton këtë mëngjes. Dhe tani si gjithmonë ju luftoj në numrin ton të telefonit 0522 302 53 për të sjellë këtu gjithçka që gjykojmë të rëndësishme në këndvështrimin qytetar.